Përshëndetje të nderuar ndreshikues nga edicioni i orës 16, pas pak në lajme do të ndiqni. Propozimi francez diskutohet në kuvendin e Maqedonisë së Veriut në seancë. Presidentja e Komisionit Evropian garanton qytetarët se gjuha dhe identiteti Maqedonas nuk preken. Qytetarët protestojnë jashtë godinës së parlamentit. Avokatët protestojnë kundër hartës së re gjyqësore. Para Këshillit të Lartë Gjyqësor ata kërkuan anullimin e vendimit, ndërsa paralajmëruan dërgimin në gjykatën kushtetuese të çështjes. Çdo ditë në shërbimin infektiv në spitalin COVID-3 shtrohen mesatarisht 8 pacientë. Sipas bluzave të bardha, në këtë val të re të koronavirusit më shqetësuese është temperatura e lartë sesa prekja e mushkërive. Forcat ruse intensifikojnë sulmet mbi territorin e Ukrainës, objektivi janë qendra e vendit dhe pjesa jugore, ndërsa forcat janë përqendruar në rajonin e Donbas. Lituania do mbajë në fuqi kufizimet në tregtinë e Kaliningradit, ndërsa do të hartojë rregullat e reja se si të rifillojë tregtinë. Temperaturat e larta në disa pjesë të Evropës kanë shkaktuar disa zjarre, të cilat kanë shpërthyer në Turqi, Portugali dhe Spanjë. Zjarfikësit po punojnë për shuarjen e vantrave të zjarrit. Dhe ju njohim tani me gjërësisht me materialet e përgatiturat në ndërruar të leshikues, gjua dhe identiteti Maqedonas nuk preken. Ky ishte mesazhi i presidentes e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, për qytetarët dhe deputetët në Shkup. Ajo bëri thirrje për miratimin e propozimit francez, ndërsa si pasaj është momenti që Maqedonia e Veriut të ecë përpara në rrugën evropiane. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, duke u drejtuar parlamentit të RMV-s, ka kërkuar të pranohet propozimi francez. Ajo ka siguruar deputetët se me këtë propozim nuk preken çështjet identitare, gjuha maqedonase do të jetë pa fusnota. Ajo tha se kupton revoltën e një pjesë të deputetëve për shkak se Maqedonia e Veriut nuk nisi negociatat pas marrëveshjes së prespës me Greqinë, por ka përshëndetur angazhimin e vendit që të mos heqë dorë nga ky qëllim. To endorse the revised French proposal. Nëse e pranoni propozimin francez, do ta ndërmarrim hapin e parë për procesin negocues. S'ka dyshime se gjuha maqedonase edhe gjuha juaj. Propozimi pranon edhe identitetin tuaj kombëtar. Unë të llogarisni tek unë si presidente e Komisionit Evropian, se do të siguroj se procesi i aderimit do të respektojë parimet dhe standardet evropiane. Sipas presidentes së Komisionit Evropian, nëse pranohet propozimi francez, më njëherë do të nis procesi i skriningut. I wanted to be here today with you. Sot jam këtu sepse besoj se ky është momenti të vazhdoni i përpara drejt së ardhmes sonë të përbashkët në Bashkimin Evropian me Maqedoninë e Veriut si antare fuqi plot. Më shumë se 2 vite Maqedonia e Veriut dëshmoi se është partnere e besueshme për sigurinë e aleancës. E di se njëta do të ndodh kur të bëheni antar të Bashkimit Evropian. Von der Leyen bëri thirrje që deputetët të mendohen mirë para se të marrin vendim, duke përmendur përfitimet dhe duke rikujtuar se në botë ka luftë dhe pandemi. Many of you will. Disa thonë se më mirë është të ketë një marrëveshje të re se sa ky propozim francez. Por kjo është e ardhmja për të cilën ju vendosni. Deputet, jetojmë në kohë të vështira. Pandemia e COVID-19 tashmë po shtrihet në vitin e tretë. Lufta në Ukrainë shkaktoi krizë globale. Rriten çmimet e energjensave. Këto sfida me të cilat përballeni duhet së bashku t'i përballojmë. Vendi juaj mund t'i përmbush detyrat. Jeni partneri besueshëm dhe meritoni të bëni hapa përpara. Ndryshe, fjalimi i presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në kuvend është shoqëruar me protesta nga deputetët e opozitës maqedonase, të cilët disa herë kanë ndërhyrë gjatë fjalimit të saj, kurse gjatë gjithë kohës kanë mbajtur pankarta me mbishkrime kundër propozimit francez. Më i zëshëm ka qenë deputeti i partisë së majta Dimitar Apasiev, i cili në mënyrë demonstrative braktisi kuvendin, kurse simpatizantët e kësaj force politike, por edhe të opozitës së VMRO-DPMNE-s, gjatë fjalimit të Ursula von der Leyen, kanë gjuajtur me gjësende drejt ndërtesës së kuvendit. I dërguari i Bundestagut gjerman për Ballkanin Perëndimor, Adis Ahmetovic, thotë se Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut duhet të shkojnë së bashku drejt hapjes së negociantave me Bashkimin Evropian. Ndodhur në një vizitë në Shqipëri, Ahmetovic u shpreh se javën e ardhshme do të nisin negociata teknike mes Shqipërisë dhe BE-s. Ndërkohë ai thotë se Ballkani i Hapur një nga elementë të procesit të Berlinit. Adis Ahmetovic, i dërguari i Bundestagut gjerman për Ballkanin Perëndimor, thotë se javën e ardhshme Shqipëria mund të nisin negociata teknike me Bashkimin Evropian.
I ndodhur në një vizitë zyrtare në Shqipëri, Ahmetović tha se Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut duhet të shkojnë së bashku drejt rrugës së hapjes së negociatave, teksa tha se kjo e fundit duhet të pranojë propozimin francez. The best thing for North Macedonia and Albania. Gjërat janë të ndërlikuara nga Bashkimi Evropian, jo nga ju. Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut kanë bërë shumë. Pas vizitës këtu, do të takohem me anëtarët e qeverisë për të gjetur zgjedhje dhe për të hedhur hapin e radhës, ndoshta edhe për një lajm të mirë javën tjetër. Mund të nisin negociata teknike. Për të stabilizuar rajonin na duhet një Shqipëri dhe një Maqedoni e fortë. Ne duam të shohim dy shtetet në të njëjtën kohë në këtë proces. Maqedonia e Veriut ka bërë kaq shumë për të hedhur këtë hap. Franca ka bërë përpjekje për një kompromis. Fillimisht të promovojmë të zgjedhje dhe të bindim parlamentin e Maqedonisë së Veriut se kjo është zgjedhja e duhur. I dërguari Bundestagu gjerman për Ballkanin Perëndimor foli dhe për Ballkanin e Hapur, duke cilësuar si një element të procesit të Berlinit. Procesi i Berlinit është një mesazh për vendet e Ballkanit që Shqipëria do të ketë koordinim me 6 vendet. Çdo ide për të lidhur 6 vendet është e mirë. Në krye të bashkëpunimit është procesi i Berlinit. Ballkani i Hapur është vetëm një pjesë e Berlinit. Këtë vit, kancelari gjerman do të zhvillojë një takim me udhëheqësit e Ballkanit Perëndimor. Duhet t'i jap një shans Open Balkan, por është vetëm një element i saj. Duke shprehur mbështetjen e Bundestagut, Adis Ahmetović tha se Kosova e meriton liberalizimin e vizave me Bashkimin Evropian, si dhe marrjen e statusit të vendit kandidat. Institucionet e drejtësisë raportuan nuk u vënë mbi veprimtarinë vjetore gjatë vitit 2021. Kreu i Spankar Bengrajan than se gjatë vitit të kaluar u sekuestruan 70 milionë euro pasurinë, ndërsa prokuroria e përgjithshme ngriti alarmin për numrin e rritur të rasteve të hetuara për korrupsion. 70 milionë euro pasuri ka sekuestruar SPAK vetëm gjatë vitit 2021. Këto janë rezultatet e bëra publike nga kreu i prokurorisë së posaçme Arben Kraja gjatë raportimit në Kuvendin e Shqipërisë. Gjatë vitit 2021 janë regjistruar 15 procedime penale ku përfshihet hetimi edhe i veprës penale të pastrimit produkteve të veprës penale. Janë hetuar 25 persona, si dhe janë konfiskuar produktet e veprës penale, pasuritë luajtshme të paluajtshme me vlerë mbi 70 milionë euro. Në vijimësinë e raportimeve të institucioneve të drejtësisë, kryeprokurori i përgjithshëm Olsian Çela foli për rritjen e numrit të rasteve të hetuara për korrupsion dhe numrit të procedimeve penale. Evidentohet se në vitin 2021 janë filluar kryesisht 125 procedime penale, ose me një rritje prej 104.91% të numrit të procedimeve të filluara kryesisht krahasuar me vitin 2020, kur kishim 61 procedime të tilla. Ndërsa sfida e ILD është mungesa e inspektorëve. Siç evidentohet edhe në raportin e punës së LD-s që keni përpara, institucioni ka një problematik në plotësimin e kapaciteteve me inspektorë dhe për këtë, për të dytë vit radhazi përsërisë kërkesën për mbështetje nga Kuvendi i Shqipërisë. Kryetari e Këshillit të Lartë Gjyqësor Naureda Llagami, teksa raportoi mbi veprimtarinë vjetore të institucionit që ajo drejton, foli edhe për hartën e re gjyqësore, për të cilën avokatët zhvilluan dhe një protestë pas bojkotit. Emiratimin e hartës re gjyqësore synohet të ofrohet qytetarëve kudo që ndodhen, akses i barabartë dhe një sistem gjyqësor efikas. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja nuk e komentoi në seancë protestën që zhvilluan avokatët para KLG, por e cilësoi hartën e re gjyqësore si mekanizmin e duhur për funksionimin e sistemit gjyqësor. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka kërkuar SPAK që të hetojë pasurinë e kryeministrit Edi Rama dhe qeverinë, pasi sipas tij janë të përfshirë në korrupsion. Po ashtu Berisha akuzë dhe KLG-n duke thënë se ka mbajtur sekret vetingun e tre gjyqtarve. Zoti Berisha, ju lutem të lironi foltoren. Debatet të forta kanë shkaktuar në parlament deklaratat e kryetarit e Partisë Demokratike Sali Berisha ndaj sistemit të drejtësisë në vendin tonë. Kryedemokrati tha se Këshilli i Lartë Gjyqësor ka mbajtur sekret vetingun e tre gjyqtarve, teksa i kërkoi SPAK të hetojë qeverinë dhe pasurinë e kryeministrit Edi Rama. Pyesni pak përfaqësuesit e SPAK-ut, që thonë, pse nuk hetojnë sarajet e Edi Ramës? Pyeteni pak të zonjën e KLG-s, pse marrë sekret ti vetingun e Sokol Sadushit, Pupos dhe të gjukacit tjetër, gjukac lartë? Çfarë sekreti është ajo? Ja u themun, sepse të tra ata e kanë vendin prapa hekurave.
Akuzave të Berishës, ju është përgjigjur ministra e shtetit për marrëdhënien me parlamentin, Elisa Spiropali. Keni fituar pushtet mbi opozitën, se mandat pas mandate, e vit pas viti, e zgjedhje pas zgjedhje, aty do jeni. E mundët lulin që u vetmund edhe ishte i mundur që kur e nisi këtë punë, po dhe do gëzoheni dhe më shumë se do shtoheni me Ilirin. Do shtoheni me Ilirin që 5 vite në presidencë, ishte aty e mendjen e kishte në kryeministri edhe shërbente, herë si qyshqia për të hapë dyert, herë si molotovi opozitës, edhe herë si shkopit në rrota të qeverisjes. Po ta gëzoni edhe Ilirin edhe u bëfshi bashk. Akuzën e qeverisë kreu demokratëve i vijoi jashtë parlamentit, nga ku tha se majoranca është e përfshirë në afera të mëdha korruptive dhe po keq përdor taksat e qytetarëve. Interpelanca e thirrur nga deputeti socialist Rion Branca me ministren e bujqësisë Frida Kripca në kuvend është shoqëruar me debate të forta. Branca pati kritika për politikat e ndjekura deri më tani në këtë sektor. Me tone të forta dhe ironi është zhvilluar interpelanca e thirrur nga deputeti socialist Rion Branca me ministren e bujqësisë Frida Kripca. Nga fultorja e kuvendit, Braçe tha se bujësia nuk ka mbështetje, ndryshe nga sa paraqitet nga qeveria. Deputeti theksoi se TVSH-ja është rritur dhe fermerët po dëmtohen nga sipërmarrësit e mëdhenj. 3% më shumë jemi rritur krahasim me atë të shërbimit dhe kjo nuk është normale, por e jashtë zakonshme. U rrit kosta e farës fidanve prej TVSH-s 10% që ne e votuam me qef. Kjo është bujësia që po vjen, bujësia sipërmarrëse. E përqendruar tek 100-200 sipërmarrës të mëdhenj e shpërndar, e duke shpërndar rroga minimale punëtorësh tek buqet. Këtyre deklaratave, ministra Kripca ju përgjigj duke kujtuar Braçës që edhe ai vetë ka mbështetur skemën e grumbulluesve në kohën që mbante postin e zëvendës kryeministrit. Në lidhje me marrëdhënien grumbullues, tregtar dhe fermer, e cila në fakt është një marrëdhënie e shenjtë, është një marrëdhënie shumë e rëndësishme, për cilën ne kemi punuar shumë fort nga 2013 e këtej. Ju keni qenë zëvendës kryeministër e keni promovuar këtë politik, e keni mbështetur financiarisht këtë politik me vendimet tuaja, dhe nuk mund t'i shkojmë dot kundra sot. Braçaj është kundër përgjigjur ministres përsëri me ironi. Lopët kundër elitës që i numëron, vaksinon, numëron prap, i matrikulon, i numëron prap, i subvencionon, ato janë, i zvëncojnë në letra, me qumë shplurë e hire e vaj palme, taksa për cilat deshna bëri gjëmën me tregtarët në vjetorë të vitit që shkoj, po që rëndësi ka, lopët janë shtuar. Ministra Kripca përmendi në kuvend projektet e reja që po zbatohen në sektorin e bujqësisë. Përqafimi i teknologjisë dhe digitalizimi, për te i shërbimeve, ka hapur në Ministrinë e Bujqësisë një kantier të rëndësishëm, i cili synon në mënyrë rënjësore të përmirësoj grumbullimin e informacionit, ruajtjen, qarkullimin dhe përditësimin e informacionit, jo vetëm në nivel të përgjithshëm, por në nivel ferme. Ky prioritet sigurisht që mbështetet në orientimin që ne i kemi vënë vetes për rritjen e eksporteve në 1 miliard dollar brenda vitit 2030. Braçe pati akuzat e ndaj deputetëve demokrat, të cilët sipas tij mbështesin sipërmarrësit në qarkun e firit që po ulin çmimet e produkteve bujqësore për fitime personale. Avokatët kundër hartës së re gjyqësore kanë protestuar para Këshillit të Lartë Gjyqësor duke kërkuar anullimin e saj, ata paralajmërojnë ndjekjen e hapave ligjore deri në dërgimin në gjykatën kushtetuese. Me pankarta në duar, avokatët kanë zhvilluar një protest pajisore për para Këshillit të Lartë Gjyqësor. Avokatët e Shkodrës kanë vërritur në protest me autobus së gjithë së bashku në shenjë protesta për mbylljen e gjykatës së apelit në këtë qytet. Gjatë një prononcimi për mediat, kreu i dhomës së avokatisë së Shqipërisë Max Haxhie theksoi se nëse nuk reflektohet për hartën gjyqësore, ata do t'i drejtohen gjykatës kushtetuese. Pa tjetër, ne jemi jurista dhe ajo është rruga e fundit dhe hapi fundit për këtë hartë. Ne njëherë po presim që dhe shpresëm që t'je dhe një reagimi fundit nga Këshilli i Lartë Gjyqësor, pasaj rruga gjyqësore është rrugë teknike që na të zotërëm në mënyrë perfekte.
Haxhej është përgjigjur edhe deklaratave të ministrit të drejtësisë për ndryshim të ligjit për avokatët. Çdo përpjekje për të kufizuar ushtrimin e profesionit avokatit është e dështuar dhe jo për shkak të forcës tonë, por për shkak të një vendimi të gjykatës kushtetuese, e cili më tashmë ka betonuar që asnjë pushtet ekzekutiv apo gjyqësor nuk mund të kufizojë dhe të ndryjë në profesionin e avokatit, një profesion i lirë, i vetë drejtuar dhe i vetë organizuar. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja nga Kuvendi reagoi edhe për protestën e avokatëve, duke theksuar se nga harta e re gjyqësore jo të gjithë do të jenë të kënaqur. Edhe pse është e kuptueshme se jo të gjitha palët do të kënaqen nga harta gjyqësore, por është mekanizmi i duhur në zbatim të ligjit për organizimin dhe funksionimin e sistemit gjyqësor dhe që do të jap zgjidhje shumë problematikave që sot kemi me sistemin gjyqësor. Avokatët vendosin që javën e ardhshme do të mblidhen për të vendosur për hapat e mëtejshëm. Ata kanë bojkotuar procese gjyqësore dhe seancat për caktimin e masave të sigurimit personal, ndërshën revolte kundër miratimit të hartës së re gjyqësore që shkrihen 18 gjykata. Avokatët kërkojnë që të jenë të paktën 4 gjykata apeli me jurisdiksion të përgjithshëm dhe jo një e vetme në Tiranë. Zjarri në malin e Çikës vijon të mbetet aktive dhe pas 4 ditësh nga nisja e tij. Intensiteti i flakëve ka rënë, ndërsa rrjetet tymit kanë mbuluar fshatin Dhërmi. Zjarri ka rënë fillimisht në vendin e quajtur Palikonj. Ministri i Mbrojtjes bën me dije se një operacion masiv është organizuar në terren për shuarjen e tij, ku janë angazhuar rreth 100 trupa të forcave të armatosura dhe 20 forca nga rezervfiksit lokal, administranta e zonave të mbrojtura dhe punonjës të bashkisë Himar. Dy vëllezër shqiptar kanë humbur jetën gjatë një aksidenti në Greqi, makina me të cilën udhëtonin për plasme barierat e rrugës Lamia Livadia, ku shoferi shqiptar humbi kontrollin e mjetit dhe përfundoi në lum nga aksidenti. Mbeten të plagosur 3 pasagerë të tjerë, mes tyre edhe një shqiptar. Policia po vijon hetimet për zbardhjen e shkaqeve të aksidentit tragjik. Çdo ditë në shërbimin infektiv në spitalin COVID-3 shtrohen mesatarisht 8 pacientë. Sipas bluzave të bardha, në këtë val të re të koronavirusit, më shqetësuese është temperatura e lartë sesa prekja e mushkërive. Numri pacientëve që kërkojnë shërbim të specializuar në spitalin COVID-3 është trefishuar në krahasim 2 javë më parë, ndërkohë që të shtruarit sipas mjekes infeksioniste Migen Qatoj përkasin të gjitha grup moshave. Në qëse do merë një mesatare, do ishe rreth 8 pacient në ditë, që nga grupë mosha 25-30 vjeqë, deri tek moshat më të mëdha, mbi 80 vjeqë. Por cilat janë ndryshimet që paraqesin pacientët e hospitalizuar në krahasim me valet e mëparshme të koronavirusit? Paraqitja klinike që dominon të këta pacient është temperatura e lartë. Dhe nga tablot klinike të mëparshme që kemi konstatuar neve, është pak më e vështirë për të dominuar me antipiretik dhe kjo ka qenë kryesisht arsyeja që pacientët i ka shqetësuar, i ka detyruar të rasin 127 dhe më pas paraqitën kene. Edhe simptomatika e përgjithshme sigurisht, dhimbjet muskulare, dhimbjet artikulare, dopsia e madhe trupore, pa munguar edhe rastet me prekje pulmonare, domethënë me insuficiencë respiratore. Janë më të pakta dhe janë të vendosur tek pacientët të cilët kanë të përbashkët faktin që ose janë të pavaksinuar, ose janë të vaksinuar në mënyrë të pjesme, po themi kanë bërë vetëm një dozë vaksine dhe kjo daton larg. Si pas bluzave të bardha, edhe ditët e qëndrimit në spital janë më të pakta se sa më parë për pacientët. Për pacientët të cilët nuk kanë prekje pulmonare, sigurisht që ditë qëndrimi në spital është më i vogël. Por për fat të mirë, në kushtet e terapisë intensive dhe të intubuar, jo, momentalisht. Humbjet e jetës së pacientëve në COVID-3 në 2 javët e fundit në mbi 90% të rasteve janë te personat me sëmundje bashkëshoqëruese, kryesisht kardiovaskulare, dhe të pavaksinuarit ose të vaksinuarit me vetëm një dozë. Mbi 25% e ngacmimeve seksuale ndodhin në vendin e punës. Ndaj, Universiteti i Tiranës është i pari institucion arsimor në vend i cili po merr masa për frenimin e fenomenit. Universiteti i Tiranës është i pari institucion akademik i cili po ngre një platformë dhe një dokument për eliminimin e dhunës dhe ngacmimin seksual në auditore. Në Shqipëri raportohen mbi 25% e ngacmimeve në vendin e punës.
Eliminimi i dhunës dhe ngacmimit seksual në çdo ambient, por sidomos në auditor dhe në ambientet e punës është shumë i rëndësishëm. Sipas studimit në rang kombëtar të kryer nga Instat, rezulton se në Shqipëri 18% kanë përjetuar dhunë seksuale dhe 25.8% e tyre e kanë përjetuar këtë lloj dhune në ambientet e punës. Rektori Universitetit të Tiranës tha se kjo iniciativë është shumë e rëndësishme për një institucion akademik, pasi i ka të gjitha grup moshat duke nisur nga 18 vjeç. Universiteti i Tiranës është i pari që futet në një fushë të vështirë, ka shumë pjesëmarrës. Ka rreth 30.000 personel student, përcaktojnë ca rregulla, ca procedura, të kuptojmë çfarë janë, si ndiqen, kush janë autoritetet, si veprohet, me qëllim që rastit të dilet në përfundimet e dhura. Pas policisë dhe ushtrisë, Universiteti i Tiranës është institucioni i parë publik që ka tashmë një politikë dhe procedurë të dedikuar në luftën kundër ngacmimit seksual. Forcat ruse vijojnë të intensifikojnë sulmet në pjesën qendrore të Ukrainës dhe në jug, ndërka që Donbas, fokusi kryesor i Rusisë, ende nuk po bie në duart e ushtrisë. Raketet ruse goditën në ndërtesa civile dhe një qendër kulturore në qytetin Vinstia, në Ukrainën qendrore, duke vrarë të paktën 12 persona dhe duke plagosur deri në 50 të tjerë. Sulmi në Vinstia, larg vijës së frontit të luftës, ndodhi kur rrugët ishin plot me njerëz, ndërkaq edhe një qendër biznesi si dhe disa makina u dogjën. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky u shpreh se Rusia po e tregon qartësi se tani më po kryen sulme terroriste në më shumë territore ukrainase. Forcat ruse gjithashtu intensifikuan luftimet edhe në Mykolaiv, duke plagosur disa persona pasi raketa S-300 goditën disa shkolla dhe një hotel. Rusia nuk arriti asnjë përparim të rëndësishëm territorial gjatë 72 orëve të fundit në Donbas. Raporti i fundit i inteligjencës britanike thotë se në Donbas forcat ruse vazhdojnë të kryejnë sulme me artileri të rënd, por ende asnjë përparim në horizont për marrjen e këtij rajoni nuk po ndodh. Një marrëveshje për të rifilluar eksportin e grurit Ukrainës është njoftuar me krijimin e një qendre koordinimi dhe monitorimi në Stamboll. Ministri i Mbrojtjes së Turqisë bëri ditur se Ankaraja do të sigurojë që palët të kontrollojnë së bashku ngarkesat e grurit në porte, pasi zyrtarët nga Ukraina, Rusia, Kombet të Bashkuara dhe Turqia u takuan në bisedime në Stamboll një ditë më parë. Shefi i Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, i përshkroi bisedimet si një hap kritik përpara, por tha se duhet më shumë punë përpara se një marrëveshje të nënshkruhet javën e ardhshme. Një bllokim prej më shumë se 130 anijesh mallrash është ngarkuara me grur Ukrainës, po presin në detin e zi. Anijet janë duke pritur për të hyrë në rrugën e daljes përmes kanalëve të gryk deri te Sulina dhe Bystre, për të arritur në një serportish dhe terminalish në Rumani, nga ku mund të transportohet drisi në mbar botën. Ndërkësh, prokurorët në Ukrainë po hetojnë krimet e luftës dhe autoritetet gjyqësore europiane do të mbajnë bisedime për të koordinuar hetimet mbi mizoritë e kryera gjatë pushtimit rus. Temperaturat e larta në disa pjesë të Evropës kanë shkaktuar zjarre që kanë shpërthyer në Turqi, Portugali dhe Spanjë. Zjarr fiksit po punojnë për shuarjen e vantrave të zjarrit. Mira njerëzu evakuan për shkak të një zjarri që ka shpërthyer në gadishullin jug perëndimor Datça në Turqi, ndërsa zjarrfikësit luftuan për të shuar flakët e ndezura nga erët e forta që u përhapën në zonat e banuara gjatë natës. Autoriteti i menaxhimit të fatkeqësive në Turqi bën me dije se rreth 3530 njerëz u evakuan pasi zjarri përfshiu 17 shtëpi dhe 728 hektar tokë. 19 persona janë lënduar nga zjarri, ndërsa 9 prej tyre po marrin ndihmë mjekësore. Në përpjekje për të shuar flakët, autoritetet turke kanë sjell 10 avion dhe 20 helikopter. Ndërsa në Portugali ka gati 20 zjarre që kanë shpërthyer në të gjithë vendin, pamjet e siguruara nga Reuters tregojnë zjarrin që përhapet në mënyrë të frikshme pranë vilave në resortin turistik Quinta do Lago dhe banorët që po përpiqen të largohen nga zona. Nga këto pamje mund të shihet se si flakët glabrojnë çdo gjë që u del përpara.
Në Spanjën perëndimore pati disa zjarre të cilat kërcënuan disa fshatra dhe ndërprerën pushimet e turistëve mes një vale të nxehtë që meteorologët presin të përkeqësohet me temperatura që pritet të arrijë deri në 40 gradë Celsius. Përmbytjet kanë përfshirë shtetin e Virginias në Amerikë, reshjet e dendura të shiut dhe stuhit kanë shkaktuar më shumë se 40 të zhdukur dhe dëme të shumta materiale. Mbi 100 shtëpi në këtë zonë janë dëmtuar dhe shumë rrugë dhe ura janë shembur nga rëshqitit e Baltës dhe vërshimi i ujit. Guvernatori shpalli gjendje të jashtëzakonshme në Virginia në Jug Perëndimore për të përshpejtuar ndihmën për fatkeqësitë në zonë e goditur nga përmbytjet. Në brigjet greke, qytetarët patën mundësi të shijojnë superhënën natën e kaluar. Superhëna më e madhe dhe më e ndritshme e këtij viti u ngrit mbi ujërat greke duke dhuruar një spektakël ngjyrash. Hëna e Korrikut është quajtur Simon Buck nga Old Farmers Almanac, që liston emrat që u janë dhënë hënave të plota nga fiset vendase amerikane. Superhënat karakterizohen nga hëna të plota, orbita e të cilave është afër tokës, duke i bërë ato të duken më të mëdha dhe më të ndritshme se hënat e plota të rregullta. Superhëna e Korrikut është e treta e këtij viti dhe më e afërta me tokën. Hëna Buck është 200 km më afër tokës se hëna e mëparshme në qershor, hëna Strawberry. Një muaj më parë, më 14 qershor, ndodhi një superhën, ajo u quajt hëna e luleshtrydheve, pasi vjen nga sezoni relativisht i shkurtër për korrjen e luleshtrydheve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në Kipër është hapur parku i parë arkeologjik, vizitorët përveç faunës dhe florës së pasur do të kenë mundësi të shohin edhe një port antik të ruajtur në gjendje mjaft të mirë. Vizitorët në një plazh afër qytetit të Limasolit në Kipro tani mund të ecin mes rënojave antike në shtratin e detit, pasi ishulli hapi parkun e tij të parë arkeologjik në New York. Me vetëm një mask noti, notarët mund të shohin strukturat e portit antik, që datojnë që nga shekulli i 4 para Krishtit, e fundosur në një thellësi prej 1 metër. Ka gjithashtu florë dhe faunë të pasur detare, si breshka dhe peshqit, të cilët janë të shumt. Ky është një vend arkeologjik shumë i njohur, një nga portet e lashta të ruajtura më mirë në Mesdheun Lindor, thot profesorja e arkeologjisë detare në Universitetin e Kipros, Stella Demastika. Ekspertët besojnë se porti u ndërtua midis viteve 311 dhe 294 para Krishtit, kur Kipro ishte fokusi i konfliktit midis dy pasardhësve të Aleksandrit të Madh. Ajo është ndërtuar ndoshta si një bazë detare për shkak të hyrjes së saj të ngushtë, megjithëse ekspertët thonë se edhe funksioni i saj tregtar nuk mund të përjashtohet si mundësi. Ndëruar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion. Lajmë, faleminderit që na ndoqët.